Zoti Berisha ndërkohë thot që vazhdon me të njëjtin ritëm, le të themi, kërkesa e njerëzve për mosbindje civile, ka përmendur 52 metodat e mosbindjes civile dhe do të arrëzojmë, Edi Rama. Është patetike. Është patetike dhe është një lloj serumi që i jepet militantëve për të mbajtur shpirtin gjallë, po them që nuk zgjidh asgjë. Pse? Po të shikosh sot palët janë të interesuara dhe prandaj them unë që reformën zgjedhore e kemi ende larg, po jo aq larg saç mendoni ju që s'do vikur. Pra palët përpiqen që Shqipërinë ta mbajnë bardhëzi. Dhe sa më bardhëzi ta mbajnë, qeveria thotë që ne kemi bërë më të mirën, kurse opozita thotë që kjo është një skëter ku nuk jetohet, ku ose duhet të rrëzohet Edi Rama ose t'ikin fare nga Shqipëria. Në fakt Shqipëria ka ngjyrat e veta. Nuk është as bardha as zi. Po që palët i mbajnë skalionet e tyre të mbledhura, është problemi i opozitës. Pse? Opozita ka nevojë që të marrë shqiptarët që nuk besojnë qorazi tek partitë. Se vetëm opozita ka detyrimin që t'i bindë ata që t'a rrëzojmë qeverinë, sepse vetëm nuk ja del dot kur. Dhe sidomos në kushtet e një opozite të djath, e cila ka dhe atë rezervuarin fillestar të votave, e ka deficitar në raport me palën tjetër, dhe këtë e ka treguar historia e 30 vjetëve. Pra, Partia Demokratike apo opozita e djath duhet kaloj ulberin për të marrë këtë shtresën gri, që të elektoratit gri, që të arrita mundi palën tjetër. Kurse pala tjetër është më e relaksuar. Absolutisht. Duke ruajtur thjesht militantët e vetë, sepse në rast se do jetë ndeshje mes militantësh, fiton gjithmonë qeveria, për definicion, po sidomos kur është e majtë, që është e dyfishtë. Pra, Shqipëria ngjason sot, në qoftë se do krahasojmë, po them, opozitën dhe qeverinë, ku po fuset e vetën këtu, si kur të ketë ndodhë një përmbytje, po njëra pale shikon majtë qatis atë ujin, kurse pala tjetër e ka ujin në derin gryk. Ne jemi pala që kemi derin gryk, dhe ne duhet të nxjerrim. E qartë. Duhet të nxjerrim vëndin nga përmbytja. Sepse ata janë më të relaksuar, edhe ata nuk janë kaq të lumtur. Pra, edhe qeveria nuk është kaq e lumtur. Po, është tjetër që ta shohësh krizën nga lartë, nga kali i pushtetit, dhe është tjetër që krizën ta shohësh duke qenë nën trysninë e të qenit edhe në opozitë.